Edhe pse është një nga fshatrat më të mëdhenj të bashkisë së Pogradecit, blaca numërore 2000 pasuri të paregjistruara ende në regjistra dhe hartat e ipotekës. Më shumë se sa një fshat, blaca është një zonë e cila nuk ka bërë kur një regjistrim fillestar të pasurive dhe pronave të paluajtshme. Banorët thonë se kjo situatë ka qenë gjithmonë ekzistente, duke u krijuar probleme jo vetëm për shitblerjen e banesave, por edhe për ngritjen e tyre, sikurse edhe të bizneseve në këtë fshat. Vetëm fshati Blac nuk një dhe nuk shitet asnjë lloj tokë, asnjë lloj shtëpie. Për momentin, kemi bërë ankesë, sa kemi bërë mbledhje me kryetarin e bashkisë, me administratorët, do ta bëjmë këtë punë, do ta bëjmë dhe nuk ka bërë akoma. Kjo situatë ka nisur për shkak të se ka patur probleme fshati, për shembull, ndonjë njerëz të ikë, do të shesë shtëpinë të ikë, nuk e shet dot. Nuk njihet në hartë, nuk njihet në tapi. Ata thonë se mungesa e hartave dhe regjistrave hipotekor ka bërë që prej 22 vitesh të mos munden të kryen asnjë veprim ligjor me pronat e tyre, madje shprehen se kanë blerë dhe shitur prona duke u bërë pronar të tyre vetëm fizikisht. Nuk kemi të drejtë as shitje blerje tokës, as shtëpitë, as gjepreje. Për sot jemi pronar se jemi pa dokument. Ka që me që në 97-ën thoshin që u doqë në dokumentat, se ishin dokumentat, jo i mori ky, jo u doqë në ashtu, kjo punë. Edhe kemi mbetur e sot fshati Blac është pa dokumenta. I kontaktuar në lidhje me këtë problematik të mbartur prej vitesh, nën kryetari i bashkisë Pogradec, Paskalino Ziko, bën të ditur se me miratimin e buxhetit të vitit 2020 është parashikuar përdorimi një fondi të nevojshëm për realizimin e një procedure që do të konsistoj në një projekt të afërt për t'i dhënë zgjidhje një herë mirë këtij problemi, fshati Blac numërore 600 banor.